Familia Hoti në fshatin Ktosh të njësisë administrative Gruemir ngjan një dramë që vetëm i gjeni mund ta shkruaj. Kryefamiliari vuan nga një sëmundje pashërueshme, ndërsa vajza ndodhet në gjendje paralize. Të ndodhur në këto kushte, djali i familjes braktis klasën e 9, pasi nuk ka mundësi ekonomike. Në halle të lashe kam bën këtë jetë se me vajzë smure, me burrë smure, me halle jena bollëç, edhe shtëpi kam dështuar mend bele. Zoti e bof mirë si jena na. Shteti shala dhe ndorën zemër, me na bojnë të shpibile. Edhe vajzën e kam me penolin, jam anku gjithkon doktora, gjithkon thojnë ec, vajzë për vajzë, hecë vët metra, por nuk rrinë në kam. Ajo me penolin ashtë të shtetit, a i takon shtetit me më pagu pakten për penolinat saja. Shtirë, bo, me thënë drejtën kam shku në përara dhe të shokve të i mledhë ja lule bim mjekësore, ja i sënë ja i tjetër me mujtë me hori ka shotë bëkthatë. Unë thiri baj të gjitha institucioneve që të nanimojnë. Edhe aty në privat. Edhe aty në privat, në kush ka mundësi me nanimojnë. Faleminderit për të nësë. Zonja e kësaj shtëpie Nusha Hoti tregon vuajtje të kësaj familje si dhe pamundësitë e saj, por edhe indiferencën e institucioneve. Familja Hoti ka një apel për bashkinë Malësi e Madhe dhe shërbimin social, por edhe për çdo qytetar që ka mundësi për ndihmë për ta, pasi situata çdo ditë dhe më shumë vjen dhe vështirësohet.